Ky proces nuk arriti ta konsumojë as raundin e parë, meqë munguan që të gjithë deputetët e partive opozitare PDK, LDK e AAK dhe partia e cila vazhdon të dirigjohet nga Beogradi, Lista serbe. Nevojiteshin së paku 80 deputetë pjesëmarrës në mënyrë që të plotësohej kuorumi. Të gjithë e keni parë mbrëmë pamjen e seancës plenare të Kuvendit të Republikës. Kush ishte, ishte në qendër. Kush nuk ishte në qendër, nuk ishte fare, sepse nuk erdhi. Asnjë deputet, i cili mungoi, nuk e ka njoftuar kryetaren e Kuvendit, zonjën Albulena Haxhiu, për arsyen e mungesës. Prandaj, tash kjo lëndë është në Gjykatën Kushtetuese. Është obligim kushtetues i deputetëve që të kryejnë detyrën e tyre për çfarë i ka zgjedhur populli i Kosovës në zgjedhjet e parakohshme të jashtëzakonshme të 28 dhjetorit 2025 dhe të vijnë në vendin e tyre të punës në seancat plenare dhe aty të marrin pjesë e të votojnë. Tash, ndodhemi në një situatë kur unë nuk besoj që mund të flasim për zgjedhje të reja pa e thënë fjalën e vet Gjykata Kushtetuese, meqenëse kemi mospajtime dhe kërkesë para tyre. Ata kanë një materie të cilën tash duhet ta trajtojnë. Deputetët që u zgjodhën për 4 vjet në Legjislaturën X nuk i mbushën as 4 javë të detyrës së tyre dhe sot në mëngjes u njoftuam nga mediat që me dekret është shpërndarë Kuvendi. Neni 86, paragrafi 6 i Kushtetutës parashikon se Kuvendi shpërndahet nëse në votimin e tretë asnjë kandidat nuk zgjidhet president, pra asnjëri nga kandidatët nuk i merr 61 vota. Ne nuk kemi mbërritur atje. Dy kandidatë ishin mbrëmë, Glauk Konjufca dhe Fatmire Mulhaxha Kollçaku, mirëpo nuk u konsumua as raundi i parë, e lëre më i treti. Nga formulimi i kësaj dispozite, pra neni 86, paragrafi 6, del qartë se shpërndarja e Kuvendit lidhet drejtpërdrejt me përfundimin e procedurës së votimit. Pra, pasi të jenë zhvilluar tre raunde votimi dhe votimi i tretë të ketë dështuar për të zgjedhur presidentin. E mbrëmë, ne vetëm sa filluam me raundin e parë, e kurrsesi nuk jemi tek përfundimi i raundit të tretë. Kushtetuta parashikon edhe një mekanizëm tjetër për të shmangur bllokimin institucional. Sipas nenit 82, paragrafi 3, nëse brenda 60 ditësh nga fillimi i procedurës për zgjedhjen e presidentit nuk zgjidhet presidenti, Kuvendi shpërndahet. Pra, nga momenti kur nis procedura, duhet të kalojnë 60 ditë, po u zgjodh presidenti, shumë mirë, po nuk u zgjodh presidenti pas 60 ditëve, e atëherë duhet të shpërndahet Kuvendi dhe të shkojmë në zgjedhje. Kjo dispozitë vendos pra një afat maksimal për gjithë procesin dhe nuk kërkon domosdoshmërisht zhvillimin e tre raundeve të votimit. Mund të kryhet në raundin e parë, raundi i dytë fillon vetëm nëse raundi i parë nuk është i suksesshëm, raundi i tretë vetëm nëse raundi i parë dhe i dytë nuk janë të suksesshëm. Me fjalë tjera, ky neni 82, paragrafi 3, merret me rezultatin përfundimtar të procesit. Pra, nëse presidenti është zgjedhur apo jo brenda këtij afati. Ka një afat 60 ditor për t'u zgjedhur presidenti. Ndërkohë që ne mbrëmë kishim vetëm 60 minuta. Vetëm aq sa mori procedura derisa u konstatua që nuk e kemi kuorumin prej 80 deputetëve të pranishëm, pjesëmarrës në seancë plenare, që të mund të vazhdojmë më tutje. Në praktikë, mund të krijohet një situatë ku Kuvendi e fillon procedurën për zgjedhjen e presidentit, por nuk arrin që t'i zhvillojë votimet për shkak të mungesës së kuorumit. Në një rast të tillë, votimi i tretë nuk mbahet dhe si pasojë kushti formal i nenit 86, paragrafi 6 nuk përmbushet, sepse procedura e votimit nuk ka arritur deri në fundin e saj. Për këtë arsye, vetëm mbi bazën e kësaj dispozite mund të bëhet shpërndarja e Kuvendit. Duhet të ketë dështim në raundin e tretë që të shpërndahet Kuvendi dhe të përgatitemi për zgjedhjet e reja. Megjithëkëtë, Mungesa e kuorumit mund të krijojë një bllokim procedural që e pengon Kuvendin të përfundojë procesin e zgjedhjes së presidentit. Për të shmangur një bllokim të tillë institucional, Kushtetuta parashikon mekanizmin pra të nenit 82, paragrafi 3, i cili vendos kufirin maksimal prej 60 ditësh nga fillimi i procedurës. E nëse brenda këtij afati presidenti nuk zgjidhet, atëherë krijohet baza kushtetuese për shpërndarjen e Kuvendit dhe shpalljen e zgjedhjeve. E ju e dini që sot është data 6 mars, nuk është data 5 maj. Po të ishte data 5 maj, atëherë do të ishte e arsyeshme që filloi procesi i zgjedhjes së presidentit, u përmbush kriteri i garës Glauk Konjufca, Fatmire Mulhaxha Kollçaku, 60 ditë nuk arritët që ta zgjidhët, filluat me datën 5 mars, ja ku jemi te data 5 maj dhe rrjedhimisht shpërndahet Kuvendi. Mirëpo, nuk jemi pas datës 5 mars në 5 maj. Pas datës 5 mars, sot jemi në 6 mars. Dhe nuk është përmbushur kriteri prej 60 ditësh. Nëse votimi i tretë, vetëm në rast se mrrijmë te votimi i tretë, nëse votimi i tretë nuk është zhvilluar sipas nenit 86 paragrafi 6, por kanë kaluar 60 ditë, nga fillimi i procedurës, shpërndarja e Kuvendit mund të mbështetet në nenin 82 paragrafi 3. Nëse nuk është zhvilluar votimi i tretë, sipas nenit 86 paragrafi 6 dhe njëkohësisht nuk kanë kaluar 60 ditë nga fillimi i procedurës sipas nenit 82 paragrafi 3, atëherë nuk ekziston baza kushtetuese për shpërndarjen e Kuvendit. Në një situatë të këtillë, dekreti për shpërndarjen e Kuvendit dhe shpalljen e zgjedhjeve nuk është kushtetues, sepse kompetenca për shpërndarjen e Kuvendit mund të ushtrohet vetëm në rastet e paracaktuara shprehimisht nga Kushtetuta. Andaj, të dashur qytetarë, të nderuar gazetarë, kjo përbën edhe një tjetër lëndë për Gjykatën Kushtetuese. Le të presim me qetësi dhe durim, ndërkohë që qeverisim mbarë e mirë si gjithnjë. Mirëpo, ajo që më duhet ta pranoj se na u pamundësua është një seancë e Kuvendit për sot pasdite. Në orën 14 ka qenë e planifikuar që Kuvendi të mbajë edhe një seancë në të cilën do të ratifikoheshin disa marrëveshje ndërkombëtare në të mirë të vendit. Më lejoni t'i përmend ato në mënyrë të përmbledhur. Një marrëveshje me BERZH-in, Bankën Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, në vlerë prej 50 milionë euro për eficiencë të energjisë dhe izolim termik të ndërtesave. Ka qenë në rend të ditës për seancën e Kuvendit në ora 14 sot, por nuk është mbajtur. Një marrëveshje tjetër me BERZH-in në vlerë prej 25 milionë euro për ndërtimin e impiantit të ujërave të zeza në Podujevë. Edhe kjo është dashur të ratifikohet sot. Pastaj, me Bankën Evropiane për Investime, kemi marrëveshjen për ndërtimin e parkut me panele solare në KEK në vlerë prej 33 milionë euro, projekt ky tejet i nevojshëm për rritjen e kapaciteteve gjeneruese të energjisë elektrike. Marrëveshje tjetër për u ratifikuar sot ishte edhe ajo me Fondin Saudit për Zhvillim, e cila parasheh 13 milionë euro shtesë për përfundimin e zgjerimit të rrugës Prishtinë-Mitrovicë, tejet e nevojshme, sidomos tani që punët kishin marrë një dinamikë të shtuar. Pra ishin marrëveshje ndërkombëtare me rreth 121 milionë euro vlerë, të cilat dedikohen për projekte të rëndësishme jetike për qytetarët tanë. Me rastin e shpërndarjes së Kuvendit, pamundësohet realizimi i këtyre projekteve dhe përfitimi i 121 milionë eurove për qytetarët e Kosovës. Të dashur qytetarë, të nderuar gazetarë, unë më herët kam pa gatishmëri për zgjedhje, por nuk kam pa zell për zgjedhje të reja, të përsëritura. Tash po shoh edhe zell për zgjedhje të reja, të përsëritura, të cilët do të na marrin kohë më shumë. Do të mund të jenë zgjedhje, nuk do shoh qysh tash se qysh do të mund të jenë edhe zgjidhje, për shkak se bëhet fjalë për kuorumin prej 80 deputetëve në sallë që duhet ta sigurojmë bashkarisht të gjithë. Nuk mund të presim që fillojmë zgjedhjet e reja në fushata të përsëritura, ku tash duhet të themi që unë i marr 80 deputetë së paku. Pra, nuk është çështja te 61-shi, është çështja te 80-shi, që i bie 2/3. Dhe në këtë situatë unë nuk besoj që zgjedhjet e përsëritura janë zgjidhje e re. Përkundrazi, do të ketë një lloj vazhdimi të agonisë legjislative, institucionale në përgjithësi, që është e panevojshme përveçse e padrejtë. Dhe së paku zgjedhjet do të kushtojnë nja 10 milionë euro. Vështirë të nxjerrim edhe me një palë zgjedhje tjera pa 10 milionë euro. Për ta përsëritur rezultatin. Mund të ketë ndonjë lëvizje të vogël, po unë nuk shoh diferenca të mëdha. Prandaj po e presim aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese në mënyrë që përbrenda këtyre 60 ditëve, duke filluar nga mbrëm, ta përmbyllim procesin e zgjedhjes së presidentit të Republikës. Prej se e kemi votuar buxhetin në lexim të dytë, unë jam përpjekur me krejt çfarë mundem e di që të merrem vesh me partitë opozitare. Dhe më duhet të them që atmosfera tash është ndryshe. Qasja e kryetarëve të opozitës që i kam takuar, edhe të PDK-së, edhe të LDK-së, është ndryshe prej vitit 2025. Atmosfera është konstruktive, diskutimet janë korrekte. Dhe unë i falenderoj edhe kryetarin Bedri Hamza, edhe kryetarin Lumir Abdixhiku për këtë qasje të re. Tash edhe takohemi edhe bisedojmë. Me kryetarin Hamza jam takuar dy herë, me kryetarin Abdixhiku jam takuar tri herë. Më vjen keq që nuk jemi takuar në tri ditët e fundit. Pra, që nga pardje nuk pranonin që të takoheshim më. Unë u thash që nuk ka ndonjë gjë të keqe, ndonjë dëm nëse takohemi. Por, unë i falenderoj edhe për një gjë tjetër, se edhe kur s'jemi takuar, kemi komunikuar me njëri tjetrin, me telefon, nuk i kemi as sekretarët, as asistentët ndërmjetësues. Pra, midis dy kryetarëve të partive opozitare, PDK-s dhe LDK-s, dhe meje nuk ekziston ndërmjetësuesi. Dhe kjo është një shenjë e mirë i parlamentarizmit, i bashkëpunimit politik në Republikën tonë. Por, atmosfera e mirë nuk garanton marrëveshje, nuk sjell hapa konkret dhe ky është realiteti të cilin ne jetojmë ne sot. Asnjëherë prej asnjërit prej tyre nuk mu tha asnjë emër për president. Presidenti, presidenti është emri i përveçëm. Pra, si të ecim përpara nëse askush nuk thot asnjë emër? Pikënisja ishte presidentin konsensual. Dikush i cili do të arrinte që të siguroj kuorumin, e madje edhe më shumë se aq. Natyrisht, familja Jashari, natyrisht Murat Jashari. Por, nuk arritëm tek ajo pikë. Unë jam i bindur që nga familja Jashari do ta kishim presidentin i cili zgjidhet në raundin e parë me numër tre shifror të votave për herë të parë në historinë institucionale parlamentare të Kosovës. Mirëpo, nuk arritëm aty. Kur nuk u e bë e mundur që të kemi një figurë konsensuale, atëherë mua mu tha nga kryetari i PDK-s, atë që e ka deklaruar publikisht, se ata kërkojnë që dy kandidatët për president të jenë të propozuar nga PDK-ja dhe njëkohësisht të bëj marrëveshje politike ku unë garantoj që ato do të votohen në mënyrë që njëri prej tyre të zgjidhet. Unë ja kam shpjeguar me shumë dashamirësi kryetarit Bedri Hamza se një gjë e tillë është e pamundur për mua si një kryeministër demokrat dhe si kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje e cila ka statut të saj, në të cilën nuk lejohen blanko marrëveshje. Nuk mund të bëj marrëveshje pa u ditur emri. Dhe e falenderoj kryetarin Hamza që ka pasur mirëkuptim për këtë reagim timin. Nuk është e mundshme që në kryesinë e Lëvizjes Vetëvendosje kryetari të propozoj kërkesën e PDK-s që dy kandidatët t'i marrin nënshkrimet e Vetëvendosjes, njërit prej tyre i duhen 30 nënshkrime të Vetëvendosjes, tjetrit i duhen së paku 8, sa ata 22 i kanë. Shpresoj që i kanë 22, po së paku 8 Vetëvendosjes. Pra nga Vetëvendosja kërkohej që t'ja jep 38 nënshkrime të deputetëve të saj. dy kandidatëve të PDK-së dhe më pastaj ta garantojmë që s'paku njëni prej tyne, s'paku në raundin e tretë, i merr 61. Këso marrëveshje politike nuk mund të bëjmë. Për besë, njeriu këso marrëveshje vështirë të bëjë me vetveten. Lere më me dikë tjetër, e lere më me dikë nga një parti rivale tjetër. Po unë e falenderoj kryetarin Bedri Hamza që ka pas mirëkuptim për mospranimin tim. Dhe kur s'më dhanë emra, thash hajt të provoj t'ja jap unë një emër. Ju thash Andin Hoti. Andin Ukshin Hoti. Duke pas parasysh prej familjes që vjen, Ukshin Hoti është unik. Për nga filozofia politike, ne nuk kemi një mendje tjetër të ngjajshme, jo vetëm në Kosovë, po në mbarë kombin shqiptar që nga lufta e dytë botërore e këtej. Andaj, Andin Ukshin Hoti ishte një propozim i yni, që së paku të fillojmë të diskutojmë. Nuk u pranua. Dhe jo vetëm që nuk u pranua, po nuk u pranua as kemi takime më tej që të flasim për emra të tjerë. Mirë, ose nuk bën Andin Hoti, ma thuaj një emër tjetër, nuk mu tha asnjëherë. U kërkua vetëm të nënshkruaj unë çek blanko aty. Marrëveshje pa emra, po me zotim absolut. Më vjen keq, po s'është e mundur. Me gjithë vullnetin tim që të ecim përpara, po kjo nuk është rrugë e mundshme. Ndërkaq me kryetarin e LDK-s kemi diskutuar për shumë zhvillime politike në Kosovë. Ata thanë që na i kemi 15 deputet, pra në rastin më të mirë mund t'ja mbledhin një kandidati gjysmën e nënshkrimeve të nevojshme. Unë kam shpreh gatishmëri, qoftë kryetarit Hamza të PDK-s, qoftë kryetarit Abdixhiku të LDK-s, që nënshkrimet e nevojshme që mund t'ju nevojiten për kandidatët e tyre, t'ua sigurojmë ne të Vetëvendosjes. Nuk është pranuar një gjë e tillë, pra nuk kanë mbledhur nënshkrime të vetat për propozime të vetat. Nuk kanë dhënë nënshkrime të vetat për propozime të tjetërkuj. Nuk kanë pranuar nënshkrime tonat për propozime të tyre. Nuk kanë pranuar as ndihmën tonë në formë të nënshkrimeve për propozime të tyre që mund të jenë edhe jashtë partive të tyre. Dhe gjithashtu nuk janë përpjekur që me njëri tjetrin ta bëjnë një kandidaturë të përbashkët, sepse dhe kjo është e mundshme. 22 plus 15 bëjnë 37, më se e mjaftueshme. Edhe nëse disa s'ti japin nënshkrimet, PDK dhe LDK kanë mundur ta nxjerrin një kandidat. Kur ja shtojmë edhe 6 deputetë të AAK-s, 43, kjo është më se e mjaftueshme që ta kenë një kundërkandidat. Nuk ka pasur fare interesim edhe vullnet, prandaj më vjen keq që atmosfera e mirë që kishim nuk u përkthye as në hapa konkret se lëre më në marrëveshje e cila ishte e nevojshme. Dhe ju e dini se çfarë bëm ne? Të vetmen gjë që mund ta bënim. Ta nxjerrnim ne një emër. Glauk Konjufcën nuk e kemi nxjerrur 30 ditë para ditës së djeshme, po më pak se 30 orë para ditës së djeshme, kur u thirr seanca afër mesnatës. Ne kemi dashur që t'ju japim shans të tjerëve. Por në të njëjtën kohë nuk kemi dashur të hyjmë në 24 orëshin e fundit pa pasur asnjë emër askush. Se nuk është mirë për shtetin e Kosovës. Po hin në 24 orëshin e fundit për zgjedhur president edhe askush asnjë emër. Prandaj një ditë para ne e nxorrëm Glauk Konjufcën. Mirëpo, ju e keni parasysh. Veç me një emër kandidat për president, nuk është e mundshme që të fillojë seanca. Duhen dy emra që përbëjnë minimumin e garës dhe më pastaj fillon seanca. Dhe nuk e nxorrëm menjëherë Fatmire Mulhaxha Kollçakun. Diskutuam gjerë e gjatë në kryesi e në grup parlamentar. Dhe përderisa Glaukun si emër kandidat për president e nxorrëm më pak se 30 orë para skadimit të afatit, kundër kandidatin e tij, Fatmire Mulhaxha Kollçaku e nxorrëm më pak se 3 orë para skadimit të afatit. Sepse nuk dëshironim. që t'i impononin dikujt tjetër shumë herët emra. Kur u pa që është e pamundur të marrë ndonjë emër, qoftë prej kryetarit Bedri Hamza, qoftë prej kryetarit Lumir Abdixhiku, vetëm atëherë ne kemi nxjerrë emra. Unë kam pritur të më japin ata emra, nuk më dhanë emra. President pa emër nuk ka. President anonim s'është e mundur. Edhe tash ndodhemi në situatën në të cilën paçka se unë i takova kryetarët e dy partive opozitare për 12 ditë ma shumë e ma shpesh komunikova më dendur e më intensivisht se në 12 vjet të fundit, megjithatë konstruktiviteti dhe korrektësia nuk prodhuan marrëveshje. Andaj në këtë situatë të nderuar gazetarë, të dashur qytetarë, konsiderojmë që i kemi 60 ditë në bazë të Kushtetutës së Republikës së Kosovës që ta bëjmë një zgjidhje e të mos kemi zgjedhje. Ta bëjmë një zgjidhje të re që të mos kemi zgjedhje të përsëritura. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen e durimin e tash do të mund t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja. Përshëndetje kryeministër, Shqipron Xhema prej kallxo.com. I kam dy pyetje për juve. Thatë që dekreti për shpërndarjen e kuvendit është lëndë për gjykatën kushtetuese, a e keni dërguar në gjykatë kushtetuese dhe nëse mundeni me, me nda me neve cilat saktë janë kërkesat e juja, edhe e dyta po e përmendni 60 ditëshin që parashihet në kushtetut, megjithatë nuk po foni edhe për 30 ditëshin para përfundimit të mandatit të presidentit, derisa pas takimeve me kryetarët Abdixhiku e Hamza keni deklaruar që po punoni që ditëve të fundit për me evitu zgjedhjet. A ka ndru diçka sa i përket kësaj në kohën e fundit, edhe cili është sakt interpretimi juaj për 30 ditëshin që ka përfunduar mbrëmë? Faleminderit. Së pari, besoj që përafërsisht në këta minuta është duke u dorëzuar në gjykatën kushtetuese lënda dhe unë besoj që ata që e dorëzojnë e që janë ekspertë të fushës do të mund të japin hollësi për adresimin. Unë besoj që 60 ditë që ka filluar të rrjedh dhe tashmë ka rrjedhur një ditë, por 30 ditëshit që ju referuat ju është për të filluar procesi, jo për të përmbyllur ai. 30 ditëshi është edhe fillimi edhe fundi i trajtimit, nëse të tre raundet zhvillohen të njëjtën ditë. Pra, kur ne kemi biseduar me kryetarin Hamza dhe me kryetarin Abdixhiku, ne kemi menduar që do të ketë një ditë të vetme të zgjedhjes së presidentit. Dhe në këtë kuptim, gjithçka të kryhet me 4 ose me 5 mars. Mirë po, ne megjithatë e fituam, e filluam procesin, dhe tash i kemi edhe 60 ditë të tjera për ta përmbyllur atë. 30 ditëshi i referohet fillimit të procesit. Po ku ka më mirë që fillimi dhe fundi të jetë njëjtën ditë? Por në këtë rast ky nuk është rasti. Leonita Bajrami, Top Channel. Kryeministër, po e përmendni që i keni 60 ditë në dispozicion, po dekreti është tashmë në rast se gjykata kushtetuese nuk nxjerr masë të përkohshme, i bjen që zgjedhjet mbahen mas largu 45 ditë. A merrni pjesë si vetëvendosje në këto zgjedhje tu e pas parasysh që jeni duke e kundërshtu shpërndarjen e kuvendit? Edhe tjetra, presidentja mëngjesin e sotëm tha se ndodhemi në këtë situatë për shkak të personave për shkak të njerëzve të papërgjegjshëm dhe me qëllime të rrezikshme. A konsideroni se jeni person i papërgjegjshëm dhe me qëllime të rrezikshme? Së pari, para këtij dekreti si lëndë në gjykatën kushtetuese, është një lëndë tjetër për mos pjesëmarrjen në seancë plenare e deputetëve të opozitës. Ne ishim 66 në sallë, që do të thotë se aty i bie edhe 54 mungonin. Këta 54 e kanë shkel kushtetutën, për shkak se nuk kanë lajmëruar pse po mungojnë. Minimalisht kanë mundur të thonë për arsye politike. Ose nuk na pëlqen kandidati. Do të ishte e kuptueshme të thonë, për shkak se kemi problem kategorik, kardinal me Glauk Konjufcën, ne nuk marrim pjesë. Së paku ta jepshin një farë arsyetimi politik, madje edhe me primesa personale, s'ka kurrfarë problemi. Por s'dhanë asnjë arsye. Kjo nuk është e mundshme kështu. Shteti, institucionet, megjithatë ndërtohen në mirëbesim. Dhe kjo nuk është e mundshme kur ti ndjehesh që nuk ke nevojë të arsyetohesh apo të justifikohesh për moskryerjen e detyrës. Tashmë je jashtë sistemit. Kuptimi i koherencës së sistemit është që ti ndjehesh i obliguar të shpjegohesh, të përshkruash gjendjen tënde, të mundësisë ose të pamundësisë. Mirëpo, të ndjehesh se nuk ke nevojë të arsyetohesh për mungesë, tashmë je jashtë. Pra, në këtë kuptim, unë besoj që para lëndës së dekretit është një lëndë tjetër e cila është dërguar mbrëm dhe është konfirmuar nga Gjykata Kushtetuese që ajo është pranuar. Tash, nëse zonja presidente nuk ka folur me emra, unë s'e di pse ju shkon juve mendja tek unë. Sepse dhe Lëvizja Vetëvendosje po. ishte në sallë, bashkë me Guxon po. dhe me minoritetet jo serbe. Vetëm një moment, do të thënë, nëse flasim për uh, përshtypje të përgjithshme, ajo është një gjë, por nëse flasim për njerëz të përveçëm, unë nuk e di që jemi përmendur aty, nëse ju keni të drejtë, sërish unë besoj që përgjigjen duhet ta kërkoni tek ata që e thanë, jo tek hamendësimi se kush mund të jenë ata. Dhe uh, krejt në fund, unë besoj që të papërgjegjshëm mbrëm kanë qenë ata që kanë munguar. Papërgjegjësi është të mos vish në seancë dhe ta kryesh obligimin kushtetues të pjesëmarrjes në votim për zgjedhjen e presidentit. Qëndresa Tërçani prej Klan Kosovës. Kryeministër, nëse mund të na tregoni pse nuk e rikandiduat Vjosa Osmanin sërish për pozitën e presidentes së shtetit, pasi saktësisht me datën 25 shkurt Glauk Konjufca ka deklaruar që ai nuk mund të jetë kandidat, pasi që është me libresë të Vetëvendosjes, rrjedhimisht nëse kandidohet, i bjen që pshtetet për muri opozita, siç është shpreh ai. A i bjen që e kandiduat për të ndodhë pikërisht kjo, pra që të mbështetet për muri opozita. Dhe po ashtu nëse mund të na tregoni, nëse do të merrni pjesë në zgjedhje, sa përqind mendoni sipas parashikimeve tuaja që mund të marrë Vetëvendosje, a mund të shkojë mbi 51 apo mund të ketë rënie? Faleminderit. Së pari, ne jemi përpjekur që ta gjejmë figurën konsensuale. Dhe shtegun për propozime partiake e nisi partia kryesore opozitare PDK-ja. Ne nuk ishim për ato. Po kur na u tha neve që mund të bëhen veçse propozime të partive dhe afrohej afati kur ne duhet ta jepnim së paku një propozim, ne erdhëm tek emri i Glauk Konjufcës, që unë besoj ka qenë vendim i duhur e i drejtë i kryesisë së Lëvizjes Vetëvendosje. Tash, ne e kemi ditur paraprakisht që as presidentja aktuale, as presidenti potencial nuk na e garantojnë kuorumin. E kemi ditur. Kjo u pa mbrëm me ata 66 deputetë. Dhe në këtë situatë ne kemi bashkëpunuar me partitë tjera. Dhe kjo është arsyeja kryesore pse ne kemi vepruar ashtu siç kemi vepruar dhe në fund erdhëm në situatën ku nuk ishte kandidate edhe presidentja aktuale. Në anën tjetër, ju e dini që unë jam aktivist, nuk jam analist. Rrjedhimisht, ne shtojmë numrin e votave, ne nuk parashikojmë sasinë e tyre. Në këtë kuptim, sa herë të ka fushatë zgjedhore, jemi ne aty, por unë nuk besoj që kemi një krizë të tillë institucionale, e cila tash në mënyrë të detyrueshme na shpie në zgjedhje të reja. Unë besoj që shumë gjëra janë vështirë të kuptueshme tani, aq më vështirë të shpjegueshme, ndoshta deri diku të përshkrueshme, por koha do të tregojë dhe atë shumë shpejt se çfarë ka qenë ky lloj plani a, kjo lloj skeme, që neve të detyrohemi për zgjedhje të përsëritura në mënyrë të padrejtë e të panevojshme, madje edhe prej atyre të cilët thoshin se jo, jo, nuk i duam zgjedhjet. Ju po e shihni tash se Lëvizja Vetëvendosje, unë si kryetar e kryeministër, jam i vetmi në fakt që nuk jam për zgjedhje të reja. Nuk jam për zgjedhje të reja. E ata të tjerët, të cilët thoshin dikur që nuk jam për zgjedhje të reja, tash janë shfaqur në një dritë tjetër. Përshëndetje Kosovë Gjoci, Euronews Albania. Zoti Kryeministër, dy pyetje i kam për ju. E para është me çështjen e dekretit. Ju përmendët dy landë që kanë shkuar në gjykatën kushtetuese, por megjithatë ne e dimë që këto landë nuk nuk bllokojnë procese, siç ndodhi rasti me Rashiqin për shembull. Përveç faktit që ishte në gjykatë kushtetuese, proceset rrodhën, që i bie faktikisht se nëse nuk kemi masë të përkohshme, cilat do të jenë hapat e lëvizjes Vetëvendosje në këtë rast? Dhe pyetja e dytë është, e thatë më herët që keni ofruar ndihmë vazhdimisht të disa llojshme, po them, për opozitën. Cila është logjika e kandidaturave të opozitës, cilët nuk kanë vota as për me propozu se lere me fitu që të kandidojnë një kandidat? Unë besoj që do të duhej të ishte interes i subjekteve politike që kur besojnë që kanë kandidat më të mirë, e zgjedhja është me vota të fshehta, të propozojnë dikë të profilit të lartë dhe të provojnë të marrin simpati edhe në popull, por sidomos në mesin e deputetëve të tjerë. Ka pasur mundësi që të zhvillohet një garë disa javëshe, edhe në opinionin publik, edhe në vetë parlamentin, me një figurë të tillë të spikatur. Mirëpo nuk u bë. Për bindjen time kjo nuk po ndodh për shkak se fatkeqësisht viti 2025 ka përfunduar sa i përket sjelljes së partive opozitare, po jo sa i përket qëndrimeve të tyre. Sjelljen nuk e kanë si në vitin 2025, po qëndrimet i kanë si në vitin 2025. E ju e dini shumë mirë që në vitin 2025 partitë opozitare nuk gjenin gëzim te sukseset e tyre, por gjenin kënaqësi veçse te mos sukseset tona. Pra, e vetmja mënyrë për t'ju kënaqur ju ka ngelur nëse nuk ka sukses vetëvendosja. Nuk janë duke provuar më sukseset vetes tyre. Vetëm janë duke shikuar se si mund të ketë dështimet tona. Kjo tregon për një esencë negative në politikë, e cila për bindjen time përbëhet shumë ma shumë nga mllefi e inati, nga një lloj idhësie, sesa nga idetë, puna apo pasioni. Uh, do të ishte interesi i partisë politike që të thotë edhe unë kam një kandidat. Dhe kjo ka ndodhur edhe në të kaluarën. Ta zëmë, presidenti historik Ibrahim Rugova ka pasur kundër kandidat Ramë Bujën një. Ka qenë më shumë kandidat formal. Po tash, unë nuk besoj që ai ka qenë një kandidat formal, por opozita, e cila bashkë i ka 43 deputetë, nuk do të duhej që ta përjashtonte veten nga mundësia e suksesit. Por kjo tashmë ka ndodhur, saktësisht siç ishte pyetja juaj. Pra ata në imagjinatën e tyre nuk mund të fitojnë më. Pikërisht për shkak se ti nuk beson që mund të fitosh ndonjëherë më, krejt çfarë mund të bësh është gjesh kënaqësi që s'fiton askush tjetër. Ama kjo është esencë negative. Sikurse jeta, as politika nuk shtyhet me inat. A do të kemi masë të përkohshme e marrim vesh. Shumë shpejt, unë nuk dua që me trajtimet algoritmike çka nëse shkojmë në atë shteg apo në këtë shteg, të ndikoj në gjykatë, krejt çfarë kemi ne për të thënë, është e zeza në bardhë në lëndën që e kemi dorëzuar atje, dhe krejt çfarë uroj është trajtimi sa më i shpejt nga gjykatësit e gjykatës kushtetuese. Zoti Kryeministër, Blerta Zuka prej T7, nëse mundeni me na tregun ose me konfirmu nëse i keni ofru Vjosa Osmanit një post ministror ashtu siç edhe është raportu, dhe e dyta pak më herët në deklarimin e juaj thatë se nuk i frikësoheni zgjedhjeve apo rezultateve që mund vinë, pasi sipas jush mund të jetë një ndryshim shumë i vogël. Mirë po çka në qoftë se Vjosa Osmani i bashkohet potencialisht LDK-s ose ndonjë subjekti tjetër politik, a i frikësoheni ndoshta fuqisë saj politike që mund ta ketë në këto zgjedhje? Ne jemi takuar me presidenten qindra herë. Gjatë këtyre më shumë se 5 vite. Në situata të ndryshme. Kemi pasur diskutime të panumërta. Tash ne ruajmë transparencën e proceseve, por në të njëjtën kohë na duhet ta ruajmë edhe konfidencialitetin e bisedave. Shumë biseda kemi bërë. Ai është kreu i shtetit ku unë jam kryeministër dhe nuk është koha tash që të bëjmë diskutime publike, politike me presidenten e vendit. Nëse një ditë, siç është paralajmëruar, mund të kthehet në politikë, ajo do të ishte situatë tjetër.